Sa kushton çmimi për vitin tjetër? Secili prej juve e din qëta. Muj shtator, tetor, nantor janë helm për secilin. Ta kisha dit. Se, se keni gjithë thirrin juve në telefon, por me ndru sigurimin. Hajde tone, hajde bane sigurimin këtu, se del ma lirë, ashtu edhe kështu. Po ta keni parasysh se na nuk i dim çmimet deri mujn tetor. Mujn tetor na dim sakt sa kushton çmimi për vitin tjetër. Po anulimet, e që te është problemi tashti, anulimet për sigurimin shtesë ti duhesh me dhonë deri ditën e fundit për mujn shtator. Do më thonë ti nuk e din çfarë çmimit pret për vitin tjetër. A ti mundesh edhe me dhonë anulim deri ditën e fundit mujt dhjetorit, po, vetëm që ati produktit çka o ngrit çmimi ose ul, mundesh me dhonë anulim. Qoftë se ati o ngrit çmimi se e ke pastin e zbritje për 2026 në sigurim shtesë, atëherë nuk mundesh edhe me dhonë anulim, prap se prap je apet te qaj sigurim i sigurum për vitin tjetër.